Hey! Celeteren, hey! Gjendja e llogarisë tuaj është shumë e ulët për të bërë thirrje. Po m'kanë mshel mrena frizit pulave. T'katunit atë fabrikës. Fabrikës? M'vjen keq, ju lutemi rimbushën e llogarinë tuaj. Ani thuj letë m'thirë. Thuaj të lutem. Je lodhur nga mbushjet dhe rimbushjet? Del një IPKO mujore dhe për vetëm 15 euro përfitoni 500 minuta kombëtar, 500 SMS dhe 500 MB internet 3G plus 1 GB internet 3G falas për 6 muaj rresht. IPKO, fol shlir.